Rreth 70% të punimeve janë kryer dhe deri tani në projektin e ndërtimit të aksit Qukës-Qafë-Plloçë, pjesë e korridorit të 8. Kryeministri Edi Rama publikoi sot pamjet të kantierit të punës për realizimin e kësaj vepre infrastrukturore. Rama bëri të ditur se realizimi I plotë I kësaj vepre do të sjellë shkurtimin e konsiderueshëm të kohës së qarkullimit të mjeteve në aksin Tiranë-Elbasan-Korçë-Kapshtic, si dhe do të hapë një perspektivë krejt të re për zhvillimin rural të një tjetër hapësire të pazbuluar të natyrës fantastike të Shqipërisë. Për post vështirësive të hasura nga formacionet geologjike pa stabilitet, mungesë totale të projekteve nga ata që e nisën ku të rrugët të vepër si një aventurë, terreni të jetë vështirë dhe gropës financiare, tashmë 70% e veprës është realizuar me sukses, deklaroi Rama. Rruga është rreth 40 km e gjatë, në 10 km e parë kalon përgjatë lumi Shkumbin dhe më pas vazhdon në malsinë e Mokrës, e cila njihet si një zonë me male të larta dhe të thepisura. Dhe për shkak të kësaj do të ndërtohet një numër I madh muresh mbajtës dhe pritës, më shumë se 20 ura, dhe viadukte si dhe një tunel 375 metra I gjatë. Rruga do të ketë gjerësi prej 12 metrash, nga të cilat dy kursi me gjerësi 3.75 metra secila, dy bankina të asfaltuara me gjerësi 1.5 metra secila dhe dy bankina të pa asfaltuara me gjerësi 1 metër secila. Projekti është ndarë në tre seksione ndërtimi. Nga të cilat dy seksionet e para do të financohen nga Banka Islamike për Zhvillim dhe seksioni I tretë nga Fondi Saudit për Zhvillim.